Nga ka ardhur universi? Kjo është një pyetje që është bërë gjatë gjithë historisë mbase të njerëzimit. Kush i krijoi atomet? Pra nga vjen çdo gjë? Çfarë krijoi planetin tonë të mrekullueshëm me kaq jetë, me plot jetë, si themi, kaq të mrekullueshëm? Çfarë krijoi pra këtë univers kaq të madh, kaq kompleks, kaq me rregull? Mendoni për planetin tonë të mrekullueshëm. Shikoni pak, nëse shikim nga hapësira, vërtet duket i mrekullueshëm. Ata që kanë parë nga mjet kozmike apo në është vërtet planeti i mrekullueshëm. Mendoni për sistemin tonë, edhe një pamje tjetër. Mendoni për sistemin tonë planetar. Shikoni përsëri se si janë vendosur në një mënyrë të mrekullueshme që vërtiten rreth diellit dhe vërtiten rreth tyre. Mendoni pak për galaktikën tonë, e përsëri një shikim tjetër i sistemit tonë planetar. Përsëri por mendoni për një moment galaktikën tonë. Mendoni për një moment që dielli ynë, që se shikoni, është një pikë e vogël, sa një grimë zërore në rrugën e qumshit që është galaktika jonë. Dhe dielli jonë është vetëm një pikë, thash. Diametri i galaktikës tonë në cilën ne banojmë është diku te 100.000 vite dritë. Pastaj në galaktika jonë e dini sa yje përmban? Keni një ide? Përmban 100 miliard yje. Pastaj në universin e dukshëm që ne shikojmë, ky është universi pra, edhe vetë galaktika jonë është një pikë pra tjetër në gjithë ato galaktikat e panumërta që ekzistojnë në univers. Edhe dini sa galaktika janë 100 miliard galaktika. Që do thotë se ka 10.000 milion yje në univers, të dukshëm. Ato më në fakt po, nëse nuk e di kanë, po bëjnë një teleskop tjetër akoma të fuqishëm që të shikoj për te kësaj. Dhe më ky është teleskopi më i mirë që ato kanë dhe mund të shikoj kaq yje. 10.000, do të thonë 10.000 milion yje. Pastaj galaktikat vetë ndahen në galaktika të vogla, mesatare dhe gjigante. Por po mendojmë në një shkallë shumë të madhe. Por mendoni për një sekond, mendoni pak për strukturën e galaktika, dhe me pamje të galaktikave të ndryshme. Kjo është galaktike e madhe, përsëri kjo është galaktika jonë, përsëri kjo një galaktikë gjigante. Edhe shikoni gjithë ato pikat që ju shikoni janë yje edhe sistemet planetare. Por le të mendojmë për një moment për strukturën e atomit, pastaj të qelizës. Mendoni për pak për kompleksitetin e madh dhe dizenjimin e mrekullueshëm të trupit njeriut. Një shkencëtar me emrin Mikael Denton sugjeron që për të kuptuar më mirë kompleksin e papërfitueshëm dhe dizenjimin e pashembull të qelizës njerëzore, ai thot imagjinoni ta zmadhojmë thot 1.000 milion thot herë pra qelizën derisa të ketë një diametër për 20 km dhe ngjan me një avion balon, nëse keni parasysh ato avionët që janë si balon, që janë mbushur me gaz, dhe është me madhësi thot sa Londra ose sa New Yorku. Në sipërfaqe thot ne shohim çfarë duken se janë miliona dritare. Duke hapur dhe duke mbyllur dhe duke lejuar rrjedhje të vazhdueshme materialesh jashtë dhe brenda. Duke hyrë në një nga këto hapje ne hyjmë thot në një botë supreme teknologjie dhe kompleksitet të madh. Dhe shikoni një pamje të qelizës. Kjo është struktura e një qelize të të trupit të njeriu. Dhe ai vazhdon me thotë kështu. Ne do të shikojmë thot, nëse do ta zmadhonim thot, do ta bënim kaq të madhe sa masa thot e New Yorkut apo qytetit të Londrës, ai thotë kështu. Ne do të shikojmë korridore dhe kanale që nuk kanë fund, tepër të organizuara dhe të degëzuara në çdo drejtim tutje perimetrit të qelizës, disa duke shkuar drejt qendrës memorjes së përthamës, dhe të tjerat te grumullimi i implantit, nëse unë i kam përkthyer si duhet, dhe njësia e procesimit. Një shkallë e madhe produktesh dhe materialesh të panumërta
lëvizin përgjatë lidhjeve të shumëfishta dhe nga impjante grumbullimit të ndryshme në pjesën e jashtme të qelizës. Edhe nëse që diku ka rritur të përkthej këto terma, në keq për basika. Janë vështira. Unë do të kisha para mundur. E pa pra imagjinoni për një sekond, e pa përshkrueshme dhe e pa përfitueshme. Universi i pafund, i madh, edhe ndoni atomin, ndoni qelizën. Kush i krijoi edhe një herë universin aq të madh? Aq kompleks, edhe një herë, aq në rregull. Po botën tonë të mrekullueshme në cilën ne jetojmë. Me aq gjallëri dhe me aq bukuri. Po trupin e njeriu, që ne do të shikojmë javën tjetër. Po atomin, po qelizën, thamë, me një strukturë aq delikate dhe me aq komplekse. Në fakt, fjala e Zotit na tregon që ka vetëm një që ka krijuar gjithçka. Dhe ky është Perëndia ynë i gjithë pushtetshëm. Me gjithë diturinë e tij, zgjuarsinë e tij, zotësinë e tij dhe fuqinë e tij pafundme. Ne po studiojmë, nëse nuk e dini dashme, librin e Zanafillës dhe herën e kaluar ne kemi parë faktikisht Zanafillën 1, vargjet 1 deri në 2. Dhe kemi parë në fakt dy fakte themelore në lidhje me Perëndinë dhe në lidhje me krijimin e tij, pra atë çfarë ai ka krijuar. Kemi parë që Perëndia ynë është krijuesi i kohës, sepse kishte një fillim, kishte një moment kur Perëndia krijoi gjithçka nga asgjëja. Perëndia vetë nuk ka një fillim dhe nuk ka as fund. Ai nuk ka nevojë për asgjë dhe për askënd. Perëndia ka qenë gjithmonë dhe ai është i vetë mjaftueshëm, nuk ka nevojë për asnjë lloj gjë, nuk ka nevojë as për universin që ai ka krijuar. Perëndia ka qenë gjithmonë personal, precisht, atë birë dhe frymë shenjtë në dashuri të përjetshme me njëri tjetrin. Ai krijoi gjithçka për të na shfaqur neve bukurinë dhe përsosmërinë e tij, për lavdinë e tij. Ai nuk kishte nevojë as për krijimin, as për asgjë që krijoi, as për ne. Por e krijoi gjithçka për t'i dhënë lavdi emrit të tij dhe për të treguar lavdinë e tij. Por pyetja që mund ju mund të keni, ose një pyetje që ju mund t'ju mundoj është kjo. Kush i mban të gjitha gjërat në kontroll të plot? Shkencëtarët dhe NASA flasin vazhdimisht që tokën mund ta godasin kometa. Herë pas here bëjnë do godas apo nuk do godas? Asteroide apo shpërthimet e mëdha diellore. Ne jemi besoj se jemi planeti i tretë, nëse kam harruar atë astronominë, ndërgjojë në njëri. Por planeti i tretë, imagjinoni, shkencëtarët thonë sikur të ketë një shpërthim i madh diellor, çdo gjë shkatërrohet në to. Çfarë mban? Në fakt, pse nuk ndodh që një ditë hëna të çmendet? Pse mos ndodh? Pse nuk ka krijues, çdo gjë mund ndodh. Nëse askush nuk e mban, është thjesht një rasti, hëna mund të zgjohet nesër mëngjes bashkë me ne. Apo jo? Pse të mos ndodh një planet të shkputet apo një yll, një gjithçka të ndodh dhe të na godas neve më një herë në sekond. S'ka asnjë arsye pse të mos ndodh, qëse nuk ka Perëndi. Apo jo? Ka ndonjë arsye që të mos ndodh? Nuk ka. Qëse ju besoni që s'ka Perëndi, patjetër që mund ndodh. Se ku e keni besimin atëherë? Por pyetja është, a duhet kemi ne frikë? A mund të kontrollojmë ne çfarë do të na ndodh neve apo familjes tonë? Kur Perëndia i dha Izraelit mesazhin e Zanafillës 1, Izraeli jetonte në fakt në frikën e perëndive të huaja pagane. Edhe ne mund të jemi duke jetuar me frikën e diçkaje, me frikën e humbjes së diçkaje, mbase me frikën që do të na ndodhë diçka. A duhet kemi frikë? Por, ndërsa ne do të shikojmë së bashku sot më tutje Zanafillën, 1 vargje 3 dhe 25, le të ngushëllohemi tek Perëndia ynë, që është Mbreti i universit. Ai ka krijuar gjithçka me fuqinë e fjalës së tij. Dhe lutemi një moment që Zoti do na zbulojë veten e tij përmes fjalës së tij dhe ne do të ngushëllohemi sot duke njohur atë më mirë, duke rritur në besimin tek ai dhe duke adhuruar atë gjithmonë më shumë dhe duke jetuar në bindje ndaj fjalës së tij. Le të lutemi shkurtimisht që Perëndia do të na flasë përmes fjalës së tij.
O hati dashur qellor, ne vim në praninë tënde të shenjtë. Krijuesi i qiellit dhe i tokës. Ti që ke krijuar gjithçka me anë të fjalës tënde, që mban në ekzistencë gjithçka me anë të fjalës tënde. Alo Zot që na ke krijuar neve në shëmbullturën tënde. Në mënyrë që të njohim ty dhe të shëmbullojmë ty në botë për lavdinë tënde. Po ti je një Perëndi i mrekullueshëm. Ti je kënaqësia e kënaqësive. Nuk ka kënaqësi më të madhe se sa të njohësh ty. Të bësh vullnetin tënd, të jetosh në praninë tënde. Ta zbulo veten tënde në mesazhin tënd. Emri i Krishtit dhe dukën. Amen. Mesazhi që ne kemi së bashku nga Zanafilla kapitulli 1, vargjet 1 deri në 25, pak a shumë është ky. Paktën unë kështu ta përmbledhja. Merrni zemër dhe ecni me besim, adhurim, bindje në Perëndinë tonë të mirë, që ka dituri, zgjuarsi, zotësi dhe fuqi të pafundme. Sepse ai është Mbreti, Sovran i universit që krijoi universin dhe tokën me fjalën e tij të fuqishme, si mbretëria e tij e mirë për të shfaqur bukurinë dhe plotësinë apo përsosmërinë e tij. Në fakt do të shikojmë tre të vërteta të mrekullueshme për Perëndinë, që shfaqen në krijimin e universit dhe të tokës në 7 ditë ose 6 ditë në 7 pushoj, vakërësi ka, çfarë si do të thoni, por që janë ditë që shikojmë 24 orëshe. Le të ndalemi pikërisht tek e vërteta e madhe e mrekullueshme që gjejmë te vargjet 1 deri 25, ose shikojmë të gjitha së bashku. Le të hapim fakt Biblën tek Zanafilla 1, tash nëse nuk keni hapur atje. Pra të shikojmë që Perëndia, Mbreti i universit, e krijoi universin dhe tokën me fuqinë e fjalës së tij. Kjo është çfarë na zbulohet neve shumë qartë. Tani, shpresoj që ju keni qenë herën e kaluar, por nëse nuk keni qenë herën e kaluar, në vargun 1, tash më bërë një përmbledhje, kemi parë që Perëndia, Elohim, që është Perëndia, emri i tij në hebraisht, krijoi të gjithë universin nga asgjëja. Pra, ka krijuar gjithçka nga asgjëja. Krijoi madje edhe kohën. Pra, ishte një moment që nuk ishte asgjë përveç Perëndisë. Dhe në një moment të caktuar, Perëndia sjell në ekzistencë të gjithë universin. Aq të madh. Dhe tokën dhe gjithçka që është në tokë. Por pyetja që shtrohet si e bëri Perëndia këtë? Këtë pikërisht do ta shikojmë në vargjet që janë vargjet 3-25, por në vargun 2, shikoni ju lutem në vargun 2, tash më shpresoj që e kemi parë vargun 1 dhe vargun 2, por shikoni vargun 2 edhe një herë. Vëmendja kalon nga që është krijuar gjithçka, pra kur thot krijoi qiellin dhe tokën, thot krijoi gjithçka, është një thënie e përgjithshme që na sjell neve tek vargu 2 për të na treguar se si Perëndia krijoi gjithçka. Dhe shikoni vëmendja edhe një herë te vargu 2. Toka thot ishte pa trajt, e zbrazët dhe errësira mbulonte sipërfaqen e hunerës. Pra vini re, nga njëra anë, çfarë na thuhet? Toka si ishte? Ishte thot pa trajt, e zbrazët, ku asgjë nuk mund të jetonte, dhe nga ana tjetër ishte e gjitha mbuluar me ujë. Ku thuhet errësira mbulonte sipërfaqen e hunerës ose sipërfaqen e thellësisë së ujrave, mbase është një përkthim më i mirë. Astridi mbase do ta gjejmë më mirë përkthimin me që është puna e tij. Dhe ideja është këtu që ishte errësirë, edhe errësirë e plotë dhe nuk kishte fare dritë, nuk depërtonte askund drita. Gjithçka që në fakt nuk ishte dritë, mos gaboj. Gjithçka që ekzistonte, në fakt ishte një oqean i madh, i thellë, pa formë, bosh dhe ishte vetëm errësirë. Pra kjo ishte gjendja e tokës, përpara se Perëndia të shikojmë filloi krijimin e tij të tokës dhe gjithçka tjetër që përfititet në krijimin e tij. Por megjithëse toka është në këtë gjendje ka një shpresë. Shikoni vargun 2. Ja kemi parë tashmë dhe fryma e Perëndisë fluturonte mbi sipërfaqen e ujrave. Fryma e Perëndisë nuk ishte thot pjesë e kaosit ose atë rrëmujës, por fluturonte thot mbi rrëmujën, mbi kaosin, si një shqiponje fuqishme. Në fakt kjo fjalë është përdorur diku tjetër si shqiponje apo si një zog që fluturon mbi zogjt ose mbi vegëllit e saj, duke u përpjekur të ngrejë ato lart në ajër, në fluturim. Sigurisht tani kur vargu thotë që fryma e Perëndisë fluturonte mbi sipërfaqen e ujrave, po flet në mënyrë figurative, duhet të kuptuar që fryma ishte gatshme, ishte gati që nga ajo gjendje në cilën ndodhej toka të sillte në jetë gjithë krijimin e Perëndisë. Pra gjithçka ishte në kontrollin, me fjalë të tjera,
të frymës së shenjtë të Perëndisë. Tani, gjatë Zanafillës 1 do të më duhet që të shpjegoj disa sfida që kanë lidhje me interpretimin, dhe këtu hasim një sfidë të parë dhe nuk duhet të humbas kohën tuaj, faktikisht për sqaruar këtë gjë. Këtë interpretim që në fakt nuk është biblik, por do t'ja them për shkak të ndokujt që mbase mund të ketë dëgjuar për këtë teori, por ideja është që te Zanafilla 1 paraqitet krijimi nga Perëndia, që krijoi gjithçka dhe toka duket që është e papulluar, në fani, dhe çfarë shikojmë është që sipas kësaj teorie, diçka ndodh midis vargut 1:1 dhe vargut 1:2 që quhet ndryshe teoria e hendekut, nëse mund ta përkthejmë në këtë mënyrë në shqip. Dhe ideja është këtu që toka qielli dhe toka ishin të përsosura që në krijimin e parë, dhe çfarë ka ndodhur është që në një moment caktuar Perëndia kishte krijuar edhe engjëjt dhe Satanin dhe mbas rebelimit të djallit, çfarë ka ndodhur është që Perëndia ka sjellë gjykimin mbi tokën dhe toka është kthyer në këtë gjendje. Pra toka nuk duhet ishte kështu me fjalë tjera. Perëndia nuk krijon gjëra të tilla. Dhe disa përpiqen të thonë që aty kur thotë fjala ishte, ta përkthejnë u bë, por në fakt në hebraisht është ishte. Dhe ideja mos u marr shumë kohën tuaj, ky lloj interpretimi megjithëse është disi popullor, duket sikur jo duket, por megjithëse ne shikojmë vargjet 1 dhe 2 sikur jep këtë përshtypje, edhe dyta pjetër kapitulli 3 vargjet 5 dhe 6, por në të vërtetë është një interpretim që nuk gjen fare vend as në Zanafilla as te dyta pjetrit, sepse është një interpretim krejt i panatyrshëm dhe i sforcuar. Gjithë qëllimi në fakt cili është? Gjithë qëllimi është përpjekja për të provuar që atë çfarë thotë shkenca në lidhje me krijimin, që është një hipotezë e gabuar e shkencës, për gjithë çështja është të harmonizohen fosilet e panumërta që ndodhen në tokë, pra ideja është të sillet në një farë ideje që është marrë më shumë kohë, ose ka ndodhur, ka pas jetë më para, gjithë fosilet janë kjo jetë që ka qenë para se të Perëndia të rikrijonte tokën. Pra gjithë kjo lloj teorie, por vargu 2 tregon qartë, edhe një herë, shikoni. Toka ishte thot pa trajt, e zbrazët dhe errësira mbulonte sipërfaqen e thellësisë së ujrave. Perëndia duhet të kuptojmë këtë gjë, që Perëndia me qëllim e krijoi universin të papërfunduar. Pse? Ai e krijoi atë që ta bënte në mënyrë graduale dhe ta mbushte në mënyrë graduale të merrte atë formë të bukur të mrekullueshme që Perëndia dëshironte për na treguar neve në fakt që toka dhe universi nuk e trashëgojnë këtë nga vetja e tyre, por është dhënë nga Perëndia dhe Perëndia është duke zbuluar për susmërinë dhe bukurinë e tij. Pra, vargu 2 në asnjë lloj mënyre nuk po na tregon neve që toka ishte e mrekullueshme dhe kërka pritur u bë në këtë gjendje. Pra është një interpretim krejtësisht i panatyrshëm në këtë tekst, nuk gjen zbatim, nuk gjen vend të tjerë. Tani, ky text shtrohet si e krijoi Perëndia universin dhe tokën. Tani, në këtë vargje shohim që Perëndia krijoi fakt gjithçka në 6 ditë, edhe ditën e 7 Perëndia pushoi nga veprat e krijimit. Tani, nëse ne do të lexojmë me vëmendje, shpresoj që ju e keni lexuar Zanafillën 1 dhe pjesën tjetër. Edhe unë fakt nuk mora kohë ta lexojmë për shkak të kohës, se jemi pak mbush me kohën, por fjalët kyçe që ne gjejmë këtu, do të shikojmë janë tha, ndau, quajti, pa dhe mirë. Të cilat janë fjalë, janë mendime të Perëndisë, të cilat theksojnë këtë fuqishmërinë dhe gjithdijshmërinë në fakt e Perëndisë. Në procesi i krijimit, në fakt që ne shikojmë këtu, ka këtë model tipik: shpallje nga Perëndia, urdhërim, ndarje, raport, emërtoj, vlerësim dhe struktura. Pra, pak a shumë djekë nëse mund të më ndiqni në këtë mënyrë shpaloset teksti. Por, le të shikojmë vargun 3. Vargu thot, pastaj Perëndia tha, u bëf drita dhe drita u bë. Pra vini re, Perëndia tholi të bëhej drita dhe me njëherë drita thot, u krijua u bë. Gjë e parë që solli Perëndia në krijimin e tokës është pikërisht drita. Perëndia largon në fakt errësirën përmes dritës dhe drita do bëjë të mundur që të ketë jetë mbi tokë. Drita në fakt është një fuqi tepër madhe, në fakt shënëtarët nuk arrin të kuptojnë çfarë është në fakt në vetvete. Dhe universi në fakt gjendje gjithashtu në gjendjen e tokës, në vetëm hapësirë, masë dhe kohë, dhe Perëndia krijon dritën. Shikoni pra edhe një herë fuqinë e madhe të Perëndisë. Perëndia flet
Dhe gjithçka më njëherë, pra drita bëhet më njëherë. Perëndia thret gjërat që nuk janë sikur të ishin. Për shembull, unë mund të thras beni dhe beni më përgjigjet, sepse beni ekziston. Domethënë është. Kurse Perëndia thret bëhu gur dhe i përgjigjet më njëherë bëhet. Perëndia thret gjërat që nuk janë sikur të ishin. Sigur si i thrasim ne gjërat që janë, ai thret gjërat që nuk janë sikur të ishin. Tani, shikoni edhe njëherë fuqinë e madhe të fjalës së Perëndisë. Tani, rrasa të shkojmë tutje, një çështje interpretimi që ngrihet përsëri është çfarë lloj drite ishte kjo. Tani ka dy interpretime paktën të mundshme. Cili është burimi i kësaj drite? Ka dy interpretime. Interpretimi i parë është që kjo dritë është një dritë që krijoi Perëndia një burim i jashtëm, që vjen vetë nga Perëndia. Pastaj interpretimi i dytë është që kjo është drita e diellit. Ideja është këtu që disa interpretuesve është që dielli edhe yjet ishin tashmë të krijuara dhe thjesht kur tha Perëndia u bë drita, Perëndia mundsoi që drita e diellit të binte mbi tokën. Duket si interpretimi mundshëm, por nuk është e vërtetë. Problemi me këtë interpretim të dytë është që në ditën e katërt na thuhet që Perëndia krijoi diellin dhe yjet dhe hënën. Kështu që s'ka si të jenë në ditën e parë, dielli sepse Perëndia krijoi në ditën e katërt. Kështu që duket që drita që Perëndia krijoi është një burim i jashtëm drita. Dhe madje edhe në krijimin e ri, nëse nuk e dini, në krijimin e ri kur Perëndia do të jetë përjetësia, Bibla thotë te zgjuarsi 22 nuk do të ketë më diell. Perëndia vetë do të jetë dritë. Kështu që në vargun 4 shikoni çfarë thotë më tutje. Perëndia pa që drita ishte e mirë dhe Perëndia ndau dritën nga errësira. Pra, shikoni pa këmendje. Perëndia shikon çfarë kishte krijuar dhe thotë që ishte e mirë dhe Perëndia çfarë bën? Dan dritën nga errësira. Drita është edhe një herë një mister, nuk kam kohë që në fakt që të shpjegojmë gjithë ato anën shkencore të dritës, por mbase një herë tjetër ne mund ta trajtojmë Zanafillën më shumë nga ana shkencore, ne përpiqemi të kuptojmë atë thelbin, atë gjë që na mëson në lidhje me Perëndinë, krijimin në një, si thosh, në një pamje të madhe nga i lartë. Dhe në vargun 5 shikoni çfarë bën Perëndia. Perëndia cakton kufit e errësirës. Perëndia cakton kufirin e çdo gjëje. Shikoni pak më vonë edhe një herë në vargun 5. Ai ndan natën dhe ditën, dhe Perëndia e quajti dritën ditë dhe errësirën natë, kështu erdhi mbrëmja, pastaj erdhi mëngjesi, dita e parë. Pra këtu përfundon dita e parë e krijimit, me krijimin e dritës, ndarjen e dritës nga errësira dhe caktimi i ditës dhe i natës. Kështu që kështu thuhet erdhi mbrëmja dhe mëngjesi, dita e parë. Tani, me lejoni të shpjegoj edhe një debat tjetër të madh, pra kjo është besoj i treti, mbas edhe i fundit nuk kujtohem tani, por do shikojmë që se kemi ndonjë debat tjetër në lidhje me këtë. Do shpjegoj. Por debati tjetër i madh është në lidhje me faktin nëse këto ditë që përmenden këtu, dita e parë gjithë më radh, nëse janë ditë 24 orëshe apo janë ditë të papërcaktuara. Janë një periudhë e madhe, një periudhë e shkurtër, edhe ideja është që përsëri interpretuesit që marrin këtë ose bëjnë këtë interpretim, prapë përsëri po përpiqen të shikojnë që Bibla e pranon evolucionin dhe përpiqen të pajtojnë Biblën me përfundimet e shkencës. Tani, me lejon të them që shkenca ka shumë fakte të vërteta që ajo nxjerr përpara dhe që ne i besojmë gjithë më radh. Por ka dhe përfundimet e shkencës që janë të gabuara dhe në fakt ato janë përfundime më shumë jo shkencore, por në fakt janë përfundime që ato i trajtojnë si shkencore nga shkencëtar që tashmë kanë si qëllim kryesor të refuzojnë besimin tek Perëndia. Në fakt, shkencëtarët, po të dëgjosh më vëmendje, pse nuk ka Perëndi, thonë shkencëtarët. Nuk e di, keni menduar ndonjëherë pse, cili është supozimi bazë që kanë shkencëtarët që nuk besojnë tek Perëndia, që nuk ka Perëndi? Jo, provimi i tyre është absurd. Nuk ka Perëndi sepse nuk mund të ketë. Pra jo se kanë vërtetuar që nuk ka Perëndi, por nuk mund të ketë Perëndi, prandaj nuk ka. Është absurd, në fakt si. Dhe kjo është piknisja që nisën ata. Dhe ata thonë, çfarë do lloj përfundimi është i pranueshëm përveç se një përfundimi, s'ka Perëndi. Kështu që ata asnjëherë nuk po kërkojnë të vinë te ky përfundim. Ato gjithmonë e kanë përjashtuar këtë
Megjithatë ka në mëshirën dhe hirin e Zotit ka pas plot shkencëtar që duke parë gjithë krijimin, e kanë parë që është e pamundur të mos besosh që ka një Perëndi. Është marrëzi. Tani, interpretimi i këtyre personave që i shikojnë ditët si periudha të gjata e evolucionit nuk janë as biblike dhe madje as shkencore, do thoya sepse ka plot shkencëtar që nuk besojnë tek evolucioni. Tani, fjalën e hebraisht që përdoret këtu, te Zanafilla 1 është Yom, dhe megjithatë kjo fjalë në vende të tjera të Biblës është përdorur si një periudhë e pacaktuar kohore. Dakor? Por nuk do thot patjetër që Zanafilla 1 kur flet për ditë, dita e parë, dita e radhë, gjithë nuk do thot patjetër që bëhet fjalë për një kohë të pacaktuar. Dhe për shembull, Bibla flet për ditën e Zotit, dhe është një periudhë e pacaktuar. Dita e Zotit është një periudhë as një ditore, nuk është një periudhë kohore, dakor? Por duhet kuptojmë këtë gjë. Kur do herë që Bibla e përdor fjalën Yom, që është fjala hebraisht Yom për ditë, kur do herë që e përdor me një numër para, gjithmonë referohet një numri të caktuar për një periudhë të caktuar kohore. Pra gjithmonë kur ka numër, gjithmonë e përdor. Dhe konteksti i Zanafillës 1 e tregon qartë që bëhet fjalë për ditë 24 orëshe dhe shikoni me vëmendje. Kështu erdhi mbrëmja, pastaj erdhi mëngjesi. Pse duhet thoshte patjetër? Pra, autori që është Mojsiu që Perëndia shkruan këtë na tregon edhe përmes Mojsiu, do të na tregojë në mënyrë qëllimshme që po ishin ditë 24 orëshe, erdhi mbrëmja dhe pastaj erdhi mëngjesi. Disa të tjerë pastaj nga ana tjetër e interpretojnë si ditë të caktuara, por janë ditë të caktuara sipas ditëve të Zotit. Pra me fjalë të tjera, janë koha që mori Perëndia, por që nuk janë në mënyrë domosdoshme kohë 24 orëshe. Dhe një argument që pash që përdori që kundra ditëve 24 orëshve ishte pikërisht dita e 7 ku thuhet kështu erdhi, nuk thuhet më të ditën e 7 ku thuhet Perëndia pushoi nga mbas krijimit, dhe aty nuk përdoret më shprehja kështu erdhi mbrëmja, pastaj erdhi në mëngjesi. Dhe një autor, në fakt Uhabita, një predikues që unë e pëlqej, ai kishte këtë ndërpretim. Me habiti, si ka mundësi, sepse edhe ideja është këtu që Perëndia pushoi nga veprat e tij dhe nuk përdoret më sepse Perëndia tashmë e kishte mbaruar veprën e krijimit dhe nuk do të ishte më mbrëmje tjetër dhe ditë tjetër mëngjesi e radhë. Kishte mbaruar krijimin. Kështu që ose disa të tjerë përpiqen të thonë që dita dhe nata këtu dhe të gjitha këto janë shprehje figurative sepse shohim shprehje figurative që kanë bëjmë me Perëndinë kështu që rrëdhim çdo gjë është figurative. Në fakt jo. Kur teksti përdor në mënyrë qartë po flet për gjëra që nuk kanë nevojë të jenë figurative, nuk ka pse ti përdor në mënyrë figurative. Sigurisht që ka raste që përdoren figurative, por teksti është duke folur për diçka drejt për drejt, dhe s'ka pse të përdor diçka në mënyrë figurative. Tani, ne mund të marrim më shumë shkop për ta shpjeguar këtë, pse janë ditë 24 orë, por ndaj nuk kemi kohë, nëse ndonjëri do të di më shumë, mund të flasim personalisht, por një pasazh tjetër paralel që na tregon në lidhje me ditët 24 orëshe është pikërisht Eksodi 20:11 ku thuhet: sepse në 6 ditë Zoti krijoi qiellin dhe tokën, detin dhe gjithçka që është në to, dhe ditën e shtunë ai pushoi. Prandaj Zoti e ka bekuar ditën e Shabatit dhe e ka shndruar. Pra Perëndia thotë qartë se krijoi gjithçka në 6 ditë dhe ditën e 7 pushoi. Tani vim edhe një herë në ditët e tjera të krijimit dhe shikojmë përsëri shpalosjen e fuqisë së madhe të fjalës Perëndis. Dhe shikojmë faktikisht të njëjtin model. Perëndia flet, Perëndia krijoi dhe e quajti. Në 3 ditë e para ne shikojmë ditët që Perëndia e cakton kufit gjërave, dritës, tokës, gjithë më radhë, dhe pastaj e mbush. Pra, nga një anë detyron forcat e kaosit, errësirën dhe ujin, në mënyrë që toka të bëhet e banueshme dhe pastaj mbasi e bën tokën të banueshme e mbush tokën. Pra 3 ditë e para e bën tokën të banueshme dhe 3 ditë të mbrapsme e mbush tokën, pra e bën të banueshme. Tani vim te dita e dytë. Shikoni pak lutem te Zanafilla 1. Vim te dita e dytë. Pastaj Perëndia tha: "Leti jetë një kupë qiellore mes ujrave që t'i ndaj ujrat nga ujrat." Pra vini re, Perëndia krijoi kupën qiellore, ndau ujrat nga ujrat, por cilët ishin ujrat? Gjithë në fakt toka ishte një mbuluar nga ujë dhe çfarë bëri Perëndia është që ndau ujrat që ishin poshtë kupës qiellore dhe ujrat që ishin sipër kupës qiellore, edhe kështu që krijua çfarë është quajtura pjesë që toka e gjitha ishte mbuluar me ujë, një pjesë që quhet atmosfera dhe pjesa tjetër prapë që është në formë kanopi, prapë e mbuluar me shtresë uji, edhe kështu që kjo shtresë uji e mbante tokën në një gjendje
të tillë klimatike mjaft të përsosur. Dhe dikush mund thotë se çfarë ndodhi faktikisht me gjithë atë ujë. Në fakt do ta mësojmë te Zanafilla 6 që Perëndia e përdori atë ujë për të përmbytur tokën. Por vim te vargu 7. Dhe Perëndia thot krijoi kupën qiellore dhe nda ujërat që ishin poshtë saj dhe nga ujërat që ishin sipër saj dhe kështu u bë. Tani vjen edhe një herë thot ujin poshtë dhe uji sipër dhe ajër për të marrë frymë. Megjithatë, toka akoma është e pabanueshme. Perëndia çfarë bëri? Perëndia krijon gjithçka edhe një herë përsëri shikojmë me fjalën e tij fuqishme. Ai flet dhe gjëja bëhet. Dhe vargu 8 përsëri gjejmë shprehjen. Dhe Perëndia krijoi kupën qiellore dhe nda ujërat që ishin poshtë saj dhe nga ujërat që ishin sipër saj dhe kështu u bë. Pra vjen re, kështu u bë. Kjo ishte dita e dytë. Vinte dita e tretë. Dhe ndjekin pra ditët më radhë. Dhe vargu 9 thot, pastaj Perëndia tha, ujërat që janë nën diellin, nën qiellin, të grumbullohen në një vend të vetëm dhe të shfaqet tëra dhe kështu u bë. Pra përsëri, shikoni, Perëndia flet dhe ajo gjë bëhet. Gjithçka i bindet Perëndis. Pra fjala e Perëndis ka fuqi të manishme. Çdo element i krijimit, nga më i vogël deri te gjithçka është nën autoritetin e plotë të fjalës Perëndis. Perëndia ndan ujërat ndan tokën nga ujërat. Ujërat tërhiqet dhe shfaqet toka. Pra që ne shikojmë te vargu 10 dhe Perëndia quajti terën tokë dhe grumbullimin e ujërave dhe dete dhe Perëndia pa që kjo ishte e mirë. Pra vjen re, grumbulloi, quajti dhe pa që kjo ishte e mirë. Le të shikojmë tutje. Tani toka ka një formë caktuar, jo vetëm që ka qiell, por ka edhe oqeane dhe ka edhe tokë. Dhe çfarë ndodh në vargu 11 deri në 12? Perëndia urdhëron që toka të prodhojë. Pra kemi në këtë moment shikojmë vargu 11-12, pastaj Perëndia tha. Pra vjen re përsëri Perëndia foli dhe çfarë ndodhi? Menjëherë çfarë ndodhi? Mbush me gjelbrim, barat që nxjerrin far nga pemët dhe pemët frutorore që japin, pemët frutorore të japin në tokë një frut që të përmbajë farën e saj, secili sipas llojit vet. Dhe kështu bë. Perëndia flet dhe bëhet, dhe pastaj shikoni vargun 12. Dhe toka thot prodhoi gjelbrimin, bara që bënin farën sipas llojit të tyre dhe drur që mbanin fruta me farën e tyre brenda, secili sipas llojit vet, dhe kështu Perëndia pa se kjo ishte e mirë. E mrekullueshme. Shikoni pra fuqinë manitse të fjalës Perëndis. Perëndia flet dhe gjithçka bëhet sipas projektimit të fjalës së tij, sipas asaj çfarë kishte në mendje. Edhe një herë kur Perëndia urdhëron bimët, pemët dhe gjithçka shfaqet më një herë, gjithçka i bindet Perëndis. Tani në kontrast me ato rrumujën e madhe që ishte pa trajta, zbrazët, një oqean i errët dhe tani ka formë. Ditë dhe natë, qiell lart, ujë poshtë, oqeane dhe tokë me bim, tani gati është toka që të banohet me krijesa të gjalla dhe me vonë që do shikojmë rreth tjetër, do shikojmë me njeriu. Tabloja që ne shikojmë është fakt që në të tre ditët e para Perëndia detyron edhe një herë kemi thënë fuqitë shkatruese të kaosit me anë të fuqisë së fjalës së tij dhe tani për shkak të kohës nuk do të zgjatëm shumë në këtë pikë, por e vërtetë është që Perëndia nda ujërat që janë poshtë nga ujërat që janë lart. Por Perëndia përsëri me fuqinë e fjalës së tij mund t'i lërë këto ujëra dhe mund të bëjmë pikërisht të kundërtën e asaj çfarë kishte bërë në fillim fare. Dhe ne dimë që kur Perëndia solli përmbytjen te Zanafilla kapitulli 7 vargu 11 dhe 21, Perëndia tha le të bien ujërat në tokë dhe ujërat ranë. Dhe gjithë toka uji nga brenda dhe uji nga sipër e përmbyti gjithë tokën në një herë. Perëndia vërtet e caktoi errësirën dhe natën, por ai mund të mbajë dritën dhe ta lejojë errësirën të mbretërojë përsëri. Tek Eksodi kapitulli 10, vargu 22-23 na thuhet që Perëndia bante errësirë në anën e egjiptasve dhe dritë në anën e izraelitëve. Perëndia kontrollon, pra Perëndia lëshon, Perëndia është ai që kontrollon. Ose profetët, te Joeli 2:2 thuhet, përshkruajnë ardhjën e ditës së Zotit, thotë ditë e territ dhe errësirës së dendur, ditë rreshtë dhe mjegulle. Pra çdo natë që është Merrni Izrael, në fakt u kujton Izraelit, në fakt çfarë kujton? Terrin e madh që mund të vinë me një jetë që është kuptim plot. Po pastaj te Zanafilla 8:22 ne shikojmë beslidhjen e tij besnike. Perëndia ruan krijesat e tij çdo mëngjes. Ai heq errësirën dhe çdo ditë vjen drita. Është
e mrekullueshme apo jo. Tani, lejoni të jap disa fakte në lidhje me këto vargje pa humbur shumë, pa ju humbur juve, si thonë asaj. 10 herë te Zanafilla 1 përsëritet shprehja, Perëndia tha. Dhe numri 10 në hebraisht në fakt shpreh plotësi. Si do ta kishin dëgjuar izraelitët në fakt kur Perëndia ka folur 10 fjalë në krijimin e tokës ose kësaj bote. Ata padyshim që do të kishin kujtuar çfarë? Do kishin kujtuar në fakt 10 fjalë të beslidhjes së Perëndisë në malin e Sinai. Janë 10 porosi, 10 urdhërime. Apo jo? Me 10 fjalë, pra Eksodi 20 paraqet ligjin e Perëndisë për Izraelin. Dhe pastaj te Psalmi 33, 6 dhe 9, që lexuam pak më herët, çfarë shikojmë? Shikojmë prapë rëndësinë e fjalëve të Perëndisë që flet dhe bëhet, që i të bën me anë të fjalës së Zotit të tërë ushtria e tyre me anë të një frymës së gojës së tyre, sepse ai foli dhe gjoja u bë, ai urdhëroi dhe gjoja u shfaq. Tani, pyetja që shtrohet është si do ta kishin dëgjuar izraelitët, falni, mesazhin që Perëndia krijoi të gjitha gjërat me anë të fjalës së tij të fuqishme. Përfituroni një moment, përfituroni një sekond me mua. Ai është mbreti Sovran, i fuqishëm, që shqipton një dekret, nxjerr një urdhërim dhe më njëherë bëhet. Në fakt, cila ishte frika në kohët e lashta, cila ishte frika e izraelitëve? Në kohët e lashta mbretërit përbënin ose nxirrnin ligjet që ishin ligj për vendin. Mbreti fliste dhe fjala bëhej më njëherë. Zanafilla në fakt e paraqet Perëndinë si një mbret Sovran, ai flet dhe gjithçka bëhet. Edhe çfarë do thotë kjo për ne? Spari kjo do thotë që Perëndia është mbreti i universit. Është pronari i universit. Ai mban çdo gjë. Së dyti kjo do thotë që Perëndia është ligji i universit. Fjala e tij është e fuqishme, ai flet dhe bëhet, ai urdhëron dhe shfaqet. Ai dëshiron dhe realizohet. Perëndia është mbreti ynë i universit. Asgjë në tokë nuk ndodh pa dëshirën e tij. Asgjë nuk mund të dalë jashtë kontrollit, sepse është tërësisht në kontrollin e tij të plotë Sovran. Perëndia është Sovran në çdo lloj gjëje, edhe atomin më të vogël, brenda lëvizjeve që ai bën, elektronët brenda nuk lëvizin pa fuqinë e fjalës së tij. Në fakt në dhjetën e re, Gjoni na kujton në mënyrë të ngjashme që Jezu Krishti është fjala e Perëndisë, që foli gjithçka në ekzistencë. Në fakt, Gjoni 1:1-5, Gjoni na kujton qëllimisht që në fillim ishte fjala ishte në Perëndinë dhe fjala ishte Perëndi. Dhe asgjë thot nga ato gjëra që u bën, nuk u bën pa atë. Ai është krijuesi i gjitha gjërat. Dhe ky fjala u bë mish dhe banoi mes nesh. Pastaj Kolosianëve 1:15-17 apostulli Paul identifikon që ai është shëmbëllimi i Perëndisë së padukshëm. Gjithçka është krijuar me anë tij, prej tij dhe për të. Gjithçka është e tij. Pra Zoti Jezu Krisht është një në mbretin e universit. Me anë të tij u krijuan të gjitha gjërat. Të gjitha gjërat madje mbahen së bashku te Hebrejve kapitulli 1 vargu 3 thuhet që ai mban çdo gjë me fuqinë e fjalës së tij. Pra ky mbreti i universit është që ka krijuar gjithçka, por është ky mbreti i universit që Perëndia dërgoi, faktikisht Jezu Krishti në botë, kur bota ishte drejt shkatrimit, Perëndia deshi aq botën sa dha birin e vetëm lindur që kushdo që beson atë mos u mbas për këtë jetë përjetshme. Pra ideja është që fjala e Perëndisë është Jezu Krishti. Tu kthyer tani le të themi tek Zanafilla 1:13 dhe thot dita e tretë, ku thuhet, kështu erdhi mbrëmja, pastaj erdhi mëngjesi dhe është dita e tretë. Në ditën e katërt, çfarë shikojmë? Shikojmë krijimin e ndërquesve të mëdhenj, diellin dhe hënën, dhe pikërisht në vargjet 14 dhe 17 Perëndia na tregon se si faktikisht krijua dielli, hëna dhe yjet, dhe si ato shërbejnë faktikisht për stinët, ditët dhe vitet, dhe për ndërquar tokën. Në fakt, vargjet 16 dhe 18 shprehin që ai fjalë për fjalë krijoi diellin, fjalë për fjalë ai krijoi të gjitha këto gjëra dhe ai bëri për qeverisur natën, për ndërquar tokën, për qeverisur ditën dhe natën dhe për të ndarë errësirën, pra dritën nga errësira. Tani, nëse fillim Perëndia krijoi një burim dritë të jashtme, tani në këtë moment Perëndia çfarë bën? Duket sikur gjithë çka kalon në dorën e këtij trupi të madh qiellor që është dielli. Dhe Perëndia thotë në vargun 18, pa që kjo ishte mirë. Por shikoni tani ju lutem le të ecim pak më shpejt vargun 19. Perëndia tham foli dhe dielli u krijua dhe vargun 19 thotë kështu erdhi mbrëmja dhe erdhi mëngjesi dita e katërt.
Pastaj te vargu 23 gjejmë aktivitetin krijues të Perëndisë në ditën e 5 dhe shikojmë në njëjtën mënyrë Perëndia flet, Perëndia krijon dhe gjithçka vjen në ekzistencë dhe çfarë shikojmë nuk do marr kohë, do ta kalojmë shpejt këtë pjesë. Perëndia çfarë bën është që krijon kafshët mbi tokë, kafshët mbi ujrave dhe pastaj le të shikojmë fakt mos në vargu 22-23 dhe Perëndia i bekoi duke thënë të jeni të frutshëm, shumëzoni dhe mbushni ujrat e detet dhe zogjt të shumëzohen mbi tokë, kështu që erdhi mbrëmja dhe pastaj mëngjesi dita e 5. Pra Perëndia krijoi kafshët dhe gjallësat e ujit dhe shpendet e qiellit. Perëndia pra gjithmonë ka në mend bekimin dhe ai krijoi faktikisht gjitha këto thotë dhe i bekoi. Tani vinte dita e 6, pikërisht dita e fundit e krijimit, Perëndia krijoi kafshët e tokës dhe njeriu, që njeriu do shikojmë javën tjetër, dhe ne shikojmë që Perëndia thotë prodhoi qenje të gjalla sipas llojit të tyre, kafshë rreshtanore dhe bishtat e tokës e gjithë më radh. Dhe kështu bë. Dhe Perëndia bëri egërsirat e tokës sipas llojit të tyre, kafshët sipas llojit të tyre dhe të gjithë rreshtanorët e tokës sipas llojit të tyre. Dhe përsëri thuhet dhe Perëndia e pa që kjo ishte mirë. Pra kemi parë që Perëndia krijoi gjithçka me fuqinë e fjalës së tij. Tani, le të shikojmë shkurtimisht, këtu është një pamje e ditëve, por kemi parë deri tani që Perëndia është mbreti i universit që krijoi universin dhe tokën me fuqinë e fjalës së tij. Por tani shikojmë në pikën e dytë, shkurtimisht, mbreti i universit përfundoi punën e tij në 7 ditë. Pra me anë të fjalës së tij, ai në 6 ditë krijoi dhe ditën e 7 pushoi. Autori Zanafillës nënvizon numrin e 7 dhe shumë fishat në fakt e numrave të tij, në hebrejisht në fakt një ka 7 fjalë, vargu 2 pastaj ka 14, 2 herë 7, në gjithë veprën që Perëndia krijoi, Elohim është përdorur 35 herë, 5 herë 7, gjithë më radh. Pra shikojmë një kuptimin e plotë të asaj çfarë Perëndia ka krijuar. Por disa në fakt përpiqen të thonë që Mesazhiu nuk na paraqet neve këtu në mënyrë kronologjike çfarë na ka ndodhur, por thjesht ai na jep neve ka një qëllim teologjik dhe thjesht po na jep një pamje të krijimit, thjesht për një qëllim teologjik. Por në fakt po ta shikojmë me vëmendje, autori po na thotë në mënyrë të vazhdueshme, kështu erdhi mbrëmja dhe erdhi mëngjesi, për na treguar që kjo është rradha e krijimit. Pra kjo është rradha në cilën u krijuan gjërat. Izraelitët në fakt në atë kohë kishin frikë nga perëndit pagane, huaja, që ishin perëndit si dielli, hëna, yjet, që në fakt ishin krijuar në ditën e 4. Që ishin krijuar midis gjelbrimit edhe kafshëve. Tani, pse duhet kishin frikë? Mesazhiu qëllimisht në vargun 16 nuk e përmend fakt emrin e diellit, hënës edhe yjeve që njeh, për treguar fakt ato janë thjesht ndërques, nuk janë perëndi. Edhe Perëndia do krijoi pastaj 2 ndërques të mëdhenj, ndërquesin e madh për qeverisur ditën dhe ndërquesin e vogël për qeverisin e natës. Edhe ai krijoi gjithashtu yjet. Kështu që perënditë e fuqishme pagane janë thjesht ndërques që Perëndia ka krijuar dhe asgjë më shumë. Pse duhet kishte frikë Izraeli? Pse duhet kemi frikë ne? Perëndia ka krijuar çdo gjë në univers, çdo gjë mbahet me fjalën e tij, çdo gjë kontrollohet prej tij dhe ai është Perëndi dhe ai është Sovran. Edhe atomi më i vogël tashmë përpara kontrollohet prej tij. Çdo gjë. Destinacioni ynë nuk varet prej nesh. Destinacioni i familjeve tona, gjithçka varet prej Perëndisë sepse ai kontrollon çdo gjë është në dorën e tij. Pra ne nuk duhet kemi frikë nga asgjë, ja, as nga rastësia dhe as nga ndonjë aksident. S'ka aksidente, s'ka rastësi, s'ka shans. Ka vetëm Perëndi që kontrollon gjithçka për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Perëndia e krijoi gjithçka, kontrollon gjithçka, mban çdo gjë me fuqinë e fjalës së tij, siç thuhet e Hebrejve 1:3 dhe zbulesa 4:11. Dhe duhet kuptoni këtë gjë që Perëndia është tepër i ditur me një njohuri të pafundme dhe është e pamundur që Perëndia të bëjë ndonjë gabim. Dhe Perëndia është tepër i mirë që ndonjëherë të bëjë ndonjë gjë që nuk është e mirë për neve. Pra ai krijon në mënyrë të përsosur e përfundon që me herën e parë, ne na duhet që të bëjmë diçka, duhet ta provojmë 1 herë, 2 herë, 3. E dini sa herë ju desh Edisonit që të bën të dritën, sa prova ju deshën Edisonit? 1000 herë. Edhe për çuditshme të 1000 arritit që të shpik të dritë, të shpik të llampën. E disa herë ju desh Perëndis të provonte, vetëm një herë tha, le të bëhet dhe u bë. Perëndia është e përkryer. Ai është përsosur. Perëndia ynë Sovran ka krijuar çdo gjë dhe kontrollon çdo gjë. Ai do të kujdeset për popullin e tij. Ai do të kujdeset për ne, për gjithë ato që ka vendosur tek besimin tek ai. Pra le të marrim zemër, le të adhurojmë këtë Perëndi të madh dhe të pafundëm. Mbretin Sovran të universit. Ai mbretëron, ai kontrollon çdo gjë. Ai çdo gjë është në dorën e tij.
Dhe çdo gjë ai kontrollon për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Dhe së fundi, na sjell te pika e fundit, Perëndia, Mbreti i Universit e krijoi mbretërinë e tij të mirë. Varg 1:25 përsëri na thon neve në 6 herë na thon Perëndia e pa që kjo ishte e mirë. Dhe vargu 31 përsëri thot, atëherë Perëndia shikoi të gjitha ato që ishin bërë dhe ja, ishte shumë mirë. Kështu erdhi mbrëmja dhe pastaj erdhi mëngjesi dhe dita e 6. Dita e 7, fani. Pastaj Perëndia krijoi mbretërinë e tij, pra vinë re, Perëndia krijoi gjithçka të mirë. Ai pa thot gjithçka ishte e mirë. Dhe ne do të shikojmë më vonë që çfarë ndodhi me mbretërinë e tij të mirë me krijimin e njeriu. Por, i lutem, dëgjoni pak më, lëm disa zbatime praktike dhe do ta mbyllim. Vetëm Perëndia përcakton se çfarë është e mirë. Ne duhet dëgjojmë Perëndinë, duhet dëgjojmë fjalën e tij, çfarë është e mirë. Siç thot Charles Spurgeon, Perëndia është tepër i mirë të tregohet i padashur me neve, dhe është tepër i ditur të bëjë ndonjë gabim. Edhe atëherë kur ne nuk e shikojmë dorën e tij, le të kemi besim te zemra e tij që çdo gjë që bën Perëndia është e mirë. Perëndia është i mirë gjithmonë. Pra le të ecim me besim, adhurim dhe bindje ndaj fjalës së tij. Sepse kur ne bëjmë fjalën e tij, atëherë realizohen gjëra siç thotë ai foli dhe u bë. Por çfarë do thotë kjo praktikisht për ne? Disa zbatime dhe do ta mbyllim. Perëndia është krijuesi. Nuk ka më të madh se sa Perëndia. Ai është një kategori krejtësisht me vete. Ai ka bërë këtë botë, edhe ai na ka krijuar neve. Ne nuk e kemi krijuar veten, ai na ka krijuar neve. Kështu që le të afirmojmë këtë të vërtetë të madhe. Të jetojmë me këtë të vërtetë të madhe. Ai është krijuesi. Pastaj Perëndia është ligjvënësi. Perëndia që foli çdo gjë në ekzistencë është njëti Perëndi që dha ligjin tek Eksodi 20. Kështu që duhet të kuptojmë që ai është autoriteti përfundimtar. Ai duhet i cili ne duhet të bindemi. Edhe çfarë ne mendojmë, çfarë ne dëshirojmë, çfarë do lloj gjëje që bëjmë, duhet të jetë në bindje ndaj fjalës së tij. Pra ai është autoriteti përfundimtar. Së treti, Perëndia e mban fjalën e tij. Çfarë shikojmë te Zanafilla? Perëndia e mban fjalën e tij. Le të kemi besim vazhdimisht tek Perëndia, gjithmonë besim tek Perëndia. Perëndia është plotësisht i besueshëm. Perëndia është krejtësisht i denjë për besimin tonë, sepse ne shohim çfarë ai thotë, bëhet, dhe asnjë gjë tjetër çfarë ai nuk e thotë, nuk bëhet. Çdo gjë do të bëhet çfarë ai thotë. Kështu që le të kemi besim tek ai. Nëse ai mund të krijojë universin, ai patjetër që mund të kujdeset për ne. Ai ka krijuar një univers aq të madh, aq delikat, aq të veçantë, ai patjetër që mund të kujdeset për ne. Pastaj Perëndia punon sipas planit të tij të organizuar mirë. Perëndia ka një plan. Ai vepron sipas një rregulli, sipas një plani, sipas qëllimit. Edhe ne kemi parë tashmë te Psalmi 33:6-11. Perëndia vepron sipas një plani. Plani i tij mbetet i pandryshuar për jetë. Ai ka një plan për krijimin, patjetër që ka një plan për shpëtimin tonë. Ai siç kishte plan për krijimin, ka edhe një plan për shpëtimin. Ai është që dërgoi birin e tij në botë për shpëtimin tonë. Ai ka një plan, ai kishte një plan që biri i tij do të vdiste, varrose, ringjallej, edhe shkonte përsëri dhe që do të kthehet përsëri. Ai ka një plan edhe për shpëtimin tonë, ka një plan edhe për ndryshimin e jetës tonë. Ka plan, gjithçka është në planin e tij. Pra, ajo çfarë ne duhet kuptojmë është që nuk ka rastësi, nuk ka fat, nuk ka aksident. Çdo gjë ka një qëllim dhe ka një plan të mirë, dhe ne duhet kemi besim të fjala e tij në mënyrë që të bëhet ashtu siç ai thotë. Pastaj Perëndia i jep kuptim jetës. Nëse nuk ka Perëndi, nëse Perëndia nuk është krijuesi, nuk ka kuptim asnjë gjë. Por nëse dëshironi kuptim në jetën tuaj, nështrojeni jetën tuaj Perëndis, vetëm atëherë jeta juaj do të marrë kuptim. Pastaj së jashtë, Perëndia është specialist për t'i dhënë formë çfarë është pa formë. Për shikoni sa specialist që është Perëndia. Çdo gjë është pa formë, është zbrazë, është errësirë, dhe çfarë bën Perëndia? Çdo gjë vend në vendin e vet, edhe në atë rrëmuj totale Perëndia sjell çdo gjë në një bukuri tepër të madhe. Dhe vetëm në mënyrë që jeta jonë mund të vi, pra nëse jeta jonë sa do e vështirë që mund të jetë, sa do ngatruar që mund të jetë, sa do kaotike mund të jetë jeta jonë, ajo mund të bëhet tepër e bukur. Nëse ne shtrojmë jetën tonë Perëndis, fjalës tij. Ne jetojmë gjithashtu së shtatin në botën e Perëndis. Perëndia është krijuesi i botës. Perëndia është krijuesi i gjithçkaje dhe ai meriton gjithë adhurimin. Dhe gjithë kjo njohuri që ne po shikojmë ka një si qëllim të vetë. Jo thjesht na informojnë neve çfarë u krijua, por ka si qëllim që ne ta adhurojmë Perëndin, të vinë tek adhurimi i Perëndis. Dhe së teti në botën e Perëndis
bëhet siç thot Perëndia. Modeli Zanafillës një është tepër i qartë. Perëndia flet dhe çdo gjë i bindet atij. Ai thret gjërat sikur tishin. Kështu që Perëndia është ai që kontrollon gjithçka. Dhe së fundi, në botën e Perëndisë, gjithçka që bën Perëndia është e mirë. Gjithmonë ai vepron drejt, gjithmonë bën atë çfarë është e mirë. Le të kemi besim tek ai. Kështu që le të shkojmë përpara Perëndia. Vati dashur, ne falenderojmë për fjalën tënde kaq të mrekullueshme. Falenderojmë Vati dashur që je krijuesi gjithçkaje. Ti kontrollon gjithçka, ti mban çdo gjë me fjalën tënde, çdo gjë është krijuar në mënyrë të përsosur, të reflekton lavdimin tënde. Por Zot, megjithëse ne kemi rebeluar ndaj Teje dhe kemi prishur krijimin tënd, kemi bërë krijesa rebele, përsëri Zot falenderojmë që Ti ke dërguar birin tënd për ta kthyer përsëri kaosin që ne kemi krijuar, rrëmujin që ne kemi krijuar jo vetëm në botë, por edhe në jetën tona, për ta sjellë në përsosmëri dhe bukurinë. Falenderoj që Ti dërgove Krishtin. Falenderoj Zot që drita jote ka shkëlqyer edhe në zemrat tona, edhe në jetën tona. Dhe ki të transformuar jetën tona në jetë të tilla që reflektojnë lavdimin tonë, që reflektojnë përsosmërinë tonë, reflektojnë shenjtërinë tonë, reflektojnë drejtësinë tonë. Kështu që lutem Zot gjithmonë më shumë, ne të njohim Ty dhe lavdimin tonë, që jeta jonë të shëmbullojë gjithmonë më shumë kush Ti je, çfarë Ti je, që ne jemi bitë Tu të zgjedhurit të Tu, populli yt, fisë yt të zgjedhur për të shpallur mrekullitë e lavdisë tonë. Bëje këtë Zot, jo për neve, por hir të emrit tonë, në emrin e Krishtit dhe në